Olha, não é porque o senhor ali está morra. Vai embora, quer dizer, você quer ajuda? Ô, pedreiro! Como que é bom, justa? Você disse quando era assim, me tinha pedido quando era assim, me a que zebra, a que São bons, é raça, mete em mim. Mas que acha, Exu? Mas que acha, por que acha? Mas que acha? Mas que acha? Bom, que este já traz um bocadinho. Estou Espai, aqui. fale-me direito. Como está a morrer? Vai, conta. Tinha rede que nem era assim, essa merda. Tinha serena aí, pô, como estou todo bolo, que eu choro, isso, essa merda, e baixar as calas, isso, tu. Ah, nunca vou falar bem esse, porque a Antônia deve ser. António de Psir? António de um forte. Mas diz que é para se dizer que é de um forte. Quem diz isto? Poxa boba. E ele... Médio forte, mas fora, esse aqui é de velha nesse dia. Aí, cacheira conteneri? Te dá já cacheira? Já, se cacheira conta de lista, se pilizona, tô nenhum gifter. Médio forte, Zoom. O louco, quando antes da conta teria, cheira cacheira conta, mas eu posso... Quem está a ver se ele nunca? Será que tinha nevete com o chatacão? Vente até da mer para que fome. Até mero, Olha, mas... pela vista, ali a pés já pela vista, olha Tem 20 de mão e fome, então não jogo olho esse gama. Então, Alexandre, para me dire-te. Zama, fã desse chão, tchê. Aquele batizinho de 4 segundos, como decidi com os meus fitos de hoje? 10 segundos até fundo de como decidi com os meus... Snipe, snipe de coxa. Snipe de coxa, yame. Só catch my pick. Snipe de coxa, como decidi com... Ju, de coxa dita. Mamãe, não é pet. Puta cifra! Se pode chorar, Moshoi! não se pode chorar, não é? Mai poster, mai paftir, se cobre, lezim se tem, pasharam te shpish, mai poster, mai flish se tis ko, bur! Se fani, le non nja cifra, bur! Le, bur! Le, bur, për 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 Kur shojte? për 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 Unë të kum shojt? për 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 Gënjen. Çe shëra për shes kore spektit, u një bëdhet. Ale, por e bamir, po të thëm gënjen, se sa përra. Ta këllore, ta shëa këllore, e lu i bëj gore. Diana, shumë fem dirit. Lua këllore, ta shëa këllore, bëj gore me Me vlotoni. valesa për shë. Së të falim i ndirit për qëtë Gjumani, ajro, pëtan, te lutëm, gjumani, janë, pra gjumë. Gjumani, di shkatë modën, herë dysh. Gjumani, së duk shtë bre burë, pëse pëm gjumë gjithë kondër burë. Këtë ma kopë zemë në milionat me dhonë s'ka që vrinë. Diana, Në falim dirit. ti shkodi, shkodi, vini me ta futi, për ta përshet zëtë i dinaj. Së gjithë kontra Falim mund. dirit. Të rinë falim dirit shumë. Falim dirit, kime me të keq. A po, a, tërti kësha petë, a. Hajde, bro. Hajde. Mos kesh, rrët. Kuku, të la bolle në gëzën, ti ki pojët. Qa? Dyqin 240 pik, mosh më lënë qito, mosh më diku qito, 240 pik na vinë. e zaj, kina 240 pik, 240 pik na duen. E kemi Jona, 240 pik, o njez, edhe pak, edhe pak. Edhe 140 pik. Kuku. O Diana. O O njez, a dhe vëkri bashkë të plucina që të herë dë. Dian, op! Bravo, shumë faleminderit. Thank you. As me mush s'kena që po shë familë. Shtash. Bëhem. Duhet me gjuhë dikush. Diana, shumë pëndire. 24 pik në vim në mush edhe 200, fidan. A ka dikush 24 pik në mush? Po shë abonë se mush. Ajni në menë mërë jo. Ajni në menë 400 vetë mërëna. Unë asë 200 se kam. Unë asë 200 se kam. Po shë zotë. 400 vjetë, s'ka të gjatë 240 pikë mi gjumë. Se me thonë qëko shmeri ja për kapë, kuptan të ashtë? Pa, di ato. Oj, di ato, shumë shumë shumë. Se s'ke që ta bëjqes për jashtë, këtë dalë, bëjme tjetër kontë. Ajde! Hajde një skit në... Më thotë, hajde dhe krejt bashkë. Hajde më të promëtëm, asë ki mushe edhe 200 më të. Ja, shumë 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 fajmë djetë. Përdo, kitë bashkë, okej? Okay? Kitë bashkë, asë një milion vetë.
Ja, shumë. Që përre të përnë dhe fitoni. A nësë në në. Kukon s'po më shkamëre, pëse? Atman. Jo, Ardian. Rasim. Ah, ola. Kometa. Kometa, hupa. Lemrat, pësë më ngërë, tashë bilirë, pësë më ka zdi që je fort Lemrat. Va? Jëtën. Po më në faj që i dat? Jem të lutë, ja, s'pë vje. Kër të tuj, jo, kër të jenaj, s'pë vje, shka tuj s'pë vje. Shka tuj më zdjemë, kështë që i përthe të rasimi s'pë vje. Dianë, shumë, fajmë diretë. Vesë se pja që një zhivën. Jem të lukë, së mund ajme hikë, të edhe morë ma fitu lënja, më thonë hëllë se hina, hëllë lënja mu. Jo që është dojnë ata. Të të vitërën dhe kje pak, se dhe kje ka shpirët. Të të rënë të vitërën, në si më gështë. Më në që ishtë të hotë gjithë, ke djetër kështë kontër, vitërën rasimi, rrënë me gjishtë të ngojë. Jo është e vërtë. Këtë shërë që të shërë që i shërë ka 4-5 vetë, rrimë të i hopi i sytë, këtë këla shortë vinë e mledhën të anë. 2 vetë, 3 vetë gjurë në lifetime e në ditin mirë. Pa shabonë, po. Këtë me të tonë që shëtë, që ato një jemë gjëkeri të tonëve. Jo, bre. O s'ku më pëshu. A da fitove lujnë, a u gëzove? Po normal. A u gëzove, për tamë? Po normal. I shuar se bojnë slajmë, se? A u gëzove? Po! Po mbile! A u gëzove? Pa. Luj, shu lujnë. Dion, faleminderit shumë. Respekt. A ke marrë bëgë si ju, s'pas ke marrë. Okej, vazhdoj me lajka. Me në tërë shtu blok, të usha lutë, një gabim atë voglin blok. Ishte me qëta njerëzit e qëta prishti, qëta bilishtari largë një marë një. Blok shtu me dhe rëdzaj, me njerë që të ndygojtë. Ajde, kitë me bullaj, krejt. Cilë të djelë, me njerë blok, pasi le ishme një qëta varë pederësh në lifetime në burë. Për thëmë që qëta përbinda shumë pisho dhe po më qëtë për kontrole. Nësë më ordu një gjendë djetë keshë, du të minajnë nga të kejtë dhe bloka. Blok shtëm njëri, prishtë në kohë që këtë vynë, asë ku i shimë, së të që më zotë njëri në poshtër. Kjo është të vëtë edhe.